Tani, duke të sikur situata është përmirësuar disi, apo jo? Nuk është ajo emergjenca e orëve të para të ditës së sotme? Sigurisht është përmirësuar. Është përmirësuar sepse prej mëngjesit të ditës së sotme rreshjet janë reduktuar konsiderueshëm dhe intensiteti i jashtë zakonshëm i tyre për gati 72 orë pothuajse ka rënë. Një situatë e cila pritet në bazë të informacioneve të sinoptikanëve të vijoj deri në drekën e ditës së nesërme, datës 22. E më pas parashikimi është për një intensitet të shtuar ose dhe mesatar të rreshjeve deri në datën 20, po, deri në datën 23 në drek, çka do të thotë që do të kemi prapë një situatë rreshjesh të shtuara, por që nuk pritet rritja e niveleve të lumeve apo dhe e kapacitetit për urs. A i kemi, zoti Çako, kapacitetet për përballuar një rast më të keq, nëse pritet tjetë tillë në ditët në vijim? Sigurisht që i kemi, do të thoja që në momentin e parë, Agjencia Kombëtare e Mbrojtjes Civile, si institucioni që merr në koordinimin e të gjitha institucioneve të tjera të qeverisë shqiptare në fushën e përgjegjësisë të Ministrisë së Mbrojtjes, ka bërë koordinimin, por me gjitha ka informuar, ka njoftuar të gjitha njësitë e pushtetit vendor të cilat do të gjendeshin ose do të ekspozoheshin nga rreshje të dëndura, si kur qenë në Shkodra, Lezhë, Kuksi, Dibra dhe Durrësi. Këto janë marrë masat me plane, por dhe zoti Çako, pothuajse të gjitha njësitë bashkisë dhe prefekturat kanë mbledhur shtabet të tyre dhe kanë hyrë me njëherë veprim.